Shkodrës. Të rejt vëmëndjen në të Shkodrës. Do ka të rejt vëmëndjen. Ullu poshtë, mos pengo seancën. Mos pengo seancën. Zodi kryetar. Mos pengo seancën, ullu poshtë, po të rejt vëmëndjen tësh. Unë nuk i thash as ignorant, nuk i thash as idiot, nuk i thash as kriminet, nuk thash as gjë nga fjarët që tha ai. Unë i thash thjesht dhe vetëm një opinion, një lladzore më e madhja që ka ky vend. Dhe, o që është kërë? Zoti ndoka të rejtë vëmëndjen. Që është këma? Të rejtë vëmëndjen për të pesën herë do të preshojnë në seansa. Ore, që është këma? Qa është këma, qa është këma? Nga vjen këma? Nga që pyllë dhe keni sjellë këtëma? Nga që pyllë ka dalë këma? Kush është këma? Që është morë këtë? Nga cili pyllë dhe keni gjetur Sali dhe keni sjellë Tiranë këtë? Në që pyllë e gjithë e këtë, Sali, nga ka dalë këma? Kush është këma? Që është këma? Që është këma? Zoti do ka pasit kap të regjër. Ishe në strofu këtëma. Një minutë, Zoti Kryeministër. Nga doli këma. Zoti Kryeministër, një minutë mos folë. Kush është këma? Zoti do ka pasit kap të regjër vëmendje. Pasit kam dhënë vretje. Këtë 2 minuta që po pengonë. Këtë 2 minuta që po pengon zhvillimin e seancës dhe për përdorimin e fjalëve ofenduse ndaj forcit në rastin konkret kryeministër të përjashtojë në seanca. Përjashtohesh në seancë. Ikë tani. Do ta pushim, përjashtohesh në seancë.